Votuesi opozitar, le të nihet rahat me na votu, se rritet cilësia opozitë. Bile, bile, vota më e sigurt, anti-Kurti, është në PSD. 50.000 vota për PSD-n është opozita më kualitative e mundshme që mundesh me jap Kosovës. Po nuk him qeveri sepse kem dallime të mëdha. Amo vota që shkon te PSD-ja nuk i nimon Kurtit. E forcon opozitën, edhe me ide, edhe me aktivitet, edhe me angazhim. Qysh forcohet opozita, tu qenë përçarë, por para se me dalë te kjo, thatë do t'i bojmë opozitë zoti Kurti, vlerëson që prapë zoti Kurti do deli pari, Dardan? Po, ajo që do deli pari nuk është as e diskutueshme. Çështja është niveli i përqindjes ose sasia e përqindjes ose votës që do të ketë. Për besë nuk është herët me fol, po është e parëndësishme. Unë nuk besoj që dhe dëshiroj shumë, po nuk besoj në asnjë rrethanë që do të bie në nivelin që parti tjera si na ta zgjedhim edhe qeverinë dhe presidentin pa ta. Nëse si kemi votat për me zgjedhë edhe presidentin, ju e dini tash që çdo 2 muaj kemi me shku në zgjedhje. Zgjedhje. Prandaj, unë besoj që na duhet mi shtërngu radhët tona për opozitë. Dardan. Votuesi opozitar, le të nihet rahat me na votu, se rritet cilësia opozitës. Nuk jemi tu i marrë na vot dikujt zhgënjy me LDK-n ose me PDK-n ose me AAK-n ose me Nismën ose me këdo tjetër, për me çu ka pushteti. Bile, bile, vota më e sigurt, anti-Kurt, është në PSD. Jo vetëm më e sigurt që shkon anej, po dhe më kualitativja. Pra, 50.000 vota për PSD-n është opozita më kualitative e mundshme që mundesh me jap Kosovës. E, nëse populli i Kosovës ka vendosur me ndëshku Albin Kurtin, edhe ma mirë, se prap votat e PSD-s janë garancë publike, që do ta mbështesin qeveritë e opozitës pa marrë pjesë në të. Asnjë ministri, asnjë zëvendësministër, asnjë bord, asnjë punësim. Domthon, po merr përgjegjësinë, po thu që do ta votoj një qeverisje të pakicës, po po pjesë e qeverisë. Ti më mu çdo premtim publik, edhe kur më ka pëlqyer dhe kur s'më ka pëlqyer, e kam mbajt. Dhe partia në cilën jam është njëjti në fund. Pra kjo është një ofertë. Kjo pjesë nuk kam dyshim. Po vis një çudi. Kjo është një ofertë. Vis një habi e kam Dardan. Vis një habi e kam. Hajde. Qysh po më tingëlloni njëjtë, edhe ju edhe Albini. Albini tha, duhet më ndru, tha kjo opozita për besë, tha është opozitë do duhet më ndru. Njëjtën linjë po e mona ti, po opozita është.